Promise you you'll catch me. Promise that you'll catch me. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini te kjo video e re për gaming. Dhe sot jemi duke luajtur Be a YouTuber. Si që jam unë edhe e kemi 72.000 subscribers janë dhe youtuberat e mi për momentin. Janë mbledhim videot. Dhe do mundohemi që të bëjmë aq shumë, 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 shumë lek. Dhe shumë, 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 shumë youtuber sa të mirë. Okej, na ka ardhur një gift. Okej, të dashur miq, na ka ardhur dhe ajo që unë po pres që të më vi në jetë reale, flasim, po flasim në jetën reale tani, që po pres që të më vi YouTube-ja e dashur. Kam për ta vënë këtu, sa të sa të bëj pak upgrade base, se di fare se ku bëhet, të dashur miq. Por eh, me kalimin e kohës do ta gjejmë. No. Okej, më duket se e gjeta. Po prap nuk po e kuptoj. Të video të zgjatë 9 ose 8 minuta, nuk i dihet. Okej, kemi bërë shumë shumë lek. Dhe mezi po presi të bëjmë eh, 125k. Që të marrim atë youtuberin si në mirë. Dhe tani si kemi bërë 125k. Për i bërë thes, kam që dua. Atëherë me sa kuptova unë tani, se unë jam youtuber i ri, edhe nuk i kuptoj shumë të gjëra, po nga kjo loja mësova që kur të bësh 100k, 100.000 subscribersa të vika e YouTube-it. Ajo që unë mezi po pres se ta marrë të dashur miq, e kur ta marrë do jem super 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 i gëzuar. Është një lojë shumë e bukur. Do më tregoni në komente dashur miq, a e doni pjesën e dytë të kësaj videoje. Dhe normale, bëni sa më shumë like dhe subscribe që ta marrim siç e kemi marrë te kjo loja pllakën e YouTube-it që bën 100k, që kur ti bësh 100k subscribers sa ta marrësh atë, ne duam që ta marrim jetë reale të dashur miq. Ok, kemi bërë videon. T'ja marrim lekët. Tashi edhe pak edhe i bëjmë 125. Ndërkohë këtu bëjmë pak xhiro sa na bëjnë 120. Sa pak subscribers në 307. Yt të dashur miq. Që shofim pak tit base-in. Oh no, bro, sa të mira. Sa kështu, sa subscriber, sa pas, ka të dashur miq. Okej, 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 shkojmë në bazën, shkojmë në bazën. Edhe ky pas ka shumë. S'duhet që të shohim bazët edhe të tjerëve të dashur miq, e shohim vetëm bazën tonë. Okej, shkojmë në bazën, ja mbledhim dhe njëherë. Që të blejmë youtubersin e mirë. Dashur miq. Okej. Okej, tani po, dhe marrim të youtubersin e mirë. Këtë vajzën. Dhe vëm këtu. U, të dashur miq, sa shpejt i bëka videot kjo. Me dy ekrane. Fakt edhe kjo me dy është po. Prap kjo asnjë gjë s'bën. Kur të bëj edhe unë njëherë videot kështu me kompjuter, dashur miq. Unë që ta dini te akaunti tjetër, kam pas një kanal YouTube tjetër, që ta dini juve, unë vetëm video me laptop kam pas bo, asnjëherë s'kam bo me kompjuter. Edhe një herë që kam bo me PC5, me PlayStation 5, pesa, me të kushuririt, kaq. Kështu pastaj vetëm me telefon kam luajtur unë. Mos më shifni kështu ju mua. Jo, jo. Si vetëm kjo gjë s'di unë se si bëhet, dashur miq. Okej. Okay. Prap nuk e kuptoj. Po tashi duhet që t'i bëjmë mm, prit. Duket se i arritëm. Duket se i arritëm që t'i bëjmë edhe Që ta bëjmë edhe të, atë tjetrën. Që ta vi dhuratë. Pllaka tjetër e YouTube-it. Unë di të them që kjo gjë dua të më vinë me në jetë reale. Nuk dua të më vi këtu nëpër lojra. Se nëpër lojra mund të bëhesh super pro. Unë, unë, uh, më falni se u ngatrova. Në pjesën e dytë të kësaj videoje, në qoftë se do e doni juve, ok, do shkruani në komente që të gjithë, edhe do bëni sa më shumë like dhe subscribe, këtë video dua që ta çoni 60 like, Edhe ta shihni që të gjithë, gjithë, gjithë Shqipëria ta shofi këtë videon time. Se po bëj shaka dashur miq. Kush do të ma shofi, kush do të mos ma shofi. Okej, okay, kjo lojë është e di që nuk do ju pëlqej, edhe prandaj nuk hapa servers me Robuxa, server me Robuxa, sepse ndoshta Edhe nuk ju pëlqen si lojë, sepse nuk është edhe aq shumë e mirë. Të marrim një youtuber tjetër. Po prap juve, këtë ju pëlqen s'më pëlqen, nuk e di unë, po e dini juve në komente. Mbyteni, mbyteni me komente, të dashur miq. Tashi besoj se do bëjmë pak explore bazën këtu të këtit, që ka 29 më milion subscribers, ha? Këtë paska shumë bukur të base. Unë nuk i njoh të se kush është më i miri, po me 40 Robux sa mund t'ja kisha vjedhur. Këtij po na që nuk i njoh se kush është më i miri, po them që më mirë mos t'ja vjedh, se mund t'i vjedh më kotin që ka edhe ikën Robuxat kot, besoj se e kuptoni. Okej, besoj se do ta ndalojmë këtë video këtu, ta mbledhim edhe një herë video dhe t'i marrim edhe një herë lekët, e do ta ndalim këtë video sepse juve do ju pëlqej kjo video, kjo video ose kjo lojë. Mbyt këtë gjë do e thoni në komente. Okej, i marrim lekët. Këto videot, më falni. Në këllim. Ta marrim edhe një me 50 k. E vim këtu ku kemi vënë bosh. Okej, kaq do jetë kjo video dashur miq, t'i vëmë edhe këto këtu. Okej, dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer shumë kjo video. Bëni sa më shumë like dhe subscribe, mos harroni dhe shumë komente. Shihemi në videot e tjera. Bye bye.